Janari 2022-shit ka shënuar shifrën më të lartë të infektuarve gjatë periudhës së pandemisë në Gjirokastër. 1660 persona COVID pozitiv kanë rezultuar pas afro 3900 testeve të kryera pranë shërbimit epidemiologjik. Numër ky mbi 6 herë më i madh se janari një viti më parë, ndërsa po ta krahasojmë me nëntorin e 2020-s, i cili e përkeqësoi ndjeshëm situatën e pandemisë në mbarvendin, shohim tre fishim të rasteve. Shefi shërbimit epidemiologjik Arenc Brahimi shprehet se më të prekurit gjatë kësaj periudhe kanë qenë të rinjtë dhe të pavaksinuarit. Kjo tregon që ne akoma jemi në mes të kësaj pandemie. Prapë ne si Gjirokastër po mbajmë vendin e parë në lidhje me numrin e personave COVID pozitiv. Dhe pjesa më e madhe e këtyre personave të cilët janë COVID pozitiv janë kryesisht moshat e reja dhe ata të cilët janë të pavaksinuar. Pavarësisht se një pjesë e mirë e këtyre e kalojnë me simptoma shumë të lehta, pavarësisht kësaj ne u bëmë thirrje që të mos marrin antibiotik pa këshillin e mjekut dhe për çdo simptom të drejtojnë te mjeku i familjes. U bëmë thirrje që të gjitha persona të cilët dalin COVID pozitiv të mbajnë maskën dhe pavarësisht se ata janë persona të cilët mund të kalojnë me simptoma shumë të lehta, ata përsëri duhet të karantinohen në një periudhë 10 ditore. Dhe në varësi të gjendjes së tyre shëndetësore, mund të paraqiten pastaj përsëri në ambientet e tyre të punës. Në këtë val infektimesh janë prekur punonjës nga çdo sektor, por mbylljen nuk janë shënuar, po ndo ditur Brahimi ndërsa theksin e vendos edhe njëherë tek vaksinimi. Ndërkohë, përpësaj përket institucioneve arsimore, gjatë këti viti, mund të themi që situata në institucion arsimore në tre bashkit e retit Gjirokastrës paraqitet relativisht e mirë, mund të themi, për arsye se është një numër i vogël arsimtarës, po dhe nëzëns të cilët janë COVID pozitiv, gjendja atyre paraqitet e mirë, dhe nuk kemi asnjë penges në këto institucione, ose më sakt, mund të themi ndryshe, nuk kemi asnjë klas të mbyllur nga persona COVID pozitiv. Pavarësisht ne si shërbim në këto dy vite pandemi, po flasim për ditë në të gjitha mediat lokale dhe në televizionin tuaj, po ju themi paka shumë të njëta gjë në lidhje me marrjen e masave anti-Covid, por po ju themi prapë për të disa të nërë që e vetëmja rrugë është vetëm vaksinimi, sepse po të shikoni në të gjitha këta personat të cili kanë dalë Covid pozitiv, nuk janë vetëm në sektorin e shëndetësisë ose vetëm në sektorin e arsimit, por janë dhe punojnës në administratën publike, në bashki, në prefekturë, në banka, në tatime, në ushqyes, në kesh, dhe në qoftë se ne do jemi që të gjithë vaksinuar, atëherë nuk do ketë edhe një pezullim të këtyre institucioneve në lidhje, më saktë ta themi shqip që qytetarit nuk do t'i mungoj shërbimi në këto institucione në qoftë se nuk do të ketë persona COVID pozitiv. Dhe që këto institucione, të gjitha institucione të funksionojnë mirë, duhet që të gjithë personat janë të vaksinuar. Dhe pasaj çdo person i cili është i vaksinuar, ne mund të themi me bindje të plotë në si shërbim që të gjithë ata personat të cilët kanë rezultuar COVID pozitiv dhe kanë qenë të vaksinuar, pa kemi thënë dhe herë të tjera që asnjë nga ata nuk e ka humbur jetën dhe asnjë nga ata nuk ka qenë i hospitalizuar. E kanë kaluar shumë herë më mirë se sa ata personat të cilët janë të pavaksinuar. Prandaj edhe një herë ju bëjmë thirrje që të gjithë të paraqiten për të vaksinuar një orë dhe më parë. Pavarësisht numrit të lartë të infektimeve gjatë janarit, nuk është shënuar asnjë humbje jete si shkak i COVID-19, ndërsa numri atyre që janë drejtuar kryeqytetit ka qenë vetëm 3.